Përshëndetje të dashur teleshikues, jemi sërish së bashku në një tjetër puntat tek të rinjt për të rinjt, por sot me një temë mjaft aktuale për të rinjt, provimet e maturës. Maturantët e gjithë Shqipërisë ndodhen në një ndër momentet më sfiduese dhe më të rëndësishme gjatë rrugëtimit të tyre arsimor, pra tek provimet e maturës shtetërore. Për të sjellë një pasqyrë më të qartë rreth këtij procesi do të jemi këtu me drejtoreshën e Drejtorisë Rajonale të Arsimit Parauniversitar, Vinjola Rota, për të na dhënë më tepër informacion për këtë proces. Dhe sigurisht pastaj do të vijojmë me disa maturantë të cilët do të na japin emocionet e tyre dhe përvojat për gjitha provimet të cilat kanë kaluar dhe për provimin e ditës së nesërme, pra i matematikës, cilat janë pritshmëritë dhe se si e kanë marrë atë pak me emocionet e tyre, kuptohet. Do ta nisim emisionin e sotëm me intervistën e parë, e cila do të jetë me drejtoreshën e Drejtorisë Arsimit Parauniversitar, Vinjola Rota. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën tonë. Kënaqësia ime. Le ta nisim intervistën pak si ka qenë procesi i dy provimeve të para, si ka ecur. Patjetër, Drejtoria Rajonale përfaqëson 3 qarqe. Një prej 3 qarqeve është qarku i Korçës, të cilët ne kemi rreth 1838. Por ky nuk është një numër fiks, sepse në lëndën me zgjedhje mund të kemi edhe nxënës të cilët mund ta kenë mbartur provimin, ose nxënës që aplikojnë në universitet. Deri më tani, mendoj që kemi patur një provim të suksesshëm, sepse duke parë që nxënësit janë ndier mirë. Ne gjithsej në qarkun e Korçës kemi rreth 10 qendra provimesh, 1800 maturanta afërsisht nuk është një numër i vogël, do të thotë që në këto dy provime çdo gjë ka shkuar shumë mirë, sepse ne shikojmë të dyja pjesët. Edhe atë pjesë që ju thoni sfidë, patjetër që është sfidë, dhe arsimi parauniversitar është një urëlise, ka maturën shtetërore për të kaluar në universitari. Kështu që ne kemi përgjegjësi akoma edhe më shumë kur themi që sot administratorët dhe aktorët e maturës shtetërore, përgjegjësit e katit, përgjegjësit e sekretimit dhe përgjegjësit e administrimit të maturës shtetërore, kanë përgjegjësi për të ardhmen e nxënësve. Por mos harrojmë që pas çdo nxënësi fshihet një familje dhe prandaj ne themi që kemi shumë më shumë detyrime. Ne sot kemi detyrime për një komunitet të gjerë, prindër, nxënës. Atëre, duke qenë se kaloj pak tek pjesa familjare, ne do donim të flisnim pak më shumë për Vinjolën në vetvete, përveç pjesës së detyrës së saj dhe temës aktuale që ne kemi. Pra, kush është më në tërësi Vinjola, domethënë? Pra, mund të na flisni pak lidhur me rrugëtimin tuaj si mësuese dhe më pas në instancat e ndryshme që patjetër, në fakt duke qenë vajzë e këtij qyteti, mos harrojmë që çdo femër ka sakrificën në jetën e saj. Unë jam bie dikujt, motër e dikujt, nënë e dikujt dhe bashkëshorte e dikujt. Nëse unë sot kam shkelur në një rrugëtim të suksesshëm, është vetëm fal familjes time. Dy gjëra janë shumë të rëndësishme në jetë. E para është shëndeti dhe e dyta që është shumë e ngushtë e lidhur është familja. Pastaj pjesa tjetër, pjesa e karrierës, them që me pak fat ose kur ndodhesh në vendin e duhur dhe në kohën e duhur rregullohen të gjitha. Por duke qëndruar në familja, them që kam një familje, pasi bia e dikujt, kam një familje e cila më ka përkrahur në çdo moment dhe mendoj që më ka drejtuar në atë rrugëtim, dhe kam një bashkëshort i cili më ka qëndruar në krah në çdo moment, pasi postin drejtues që kam që në prill të 2022-shit, mendoj që është i suksesshëm fal bashkëshortit, sepse kam kaluar dhe unë plot sfida, ashtu siç kalojnë sot maturantët. Jam nënë e 2 djemve, 2 djem i cili njëri është 11 dhe njëri është 4 vjet, dhe duke bërë një llogari, ky 4 vjeçari i ka marrë të gjitha ato sfidat e mia, sepse shumë pak kohë jam munduar që të harxoj shumë kohë, por shumë pak kohë jam përkushtuar dhe për rritjen e tij kam patur krah familjen. Atë që e nisëm në fillim dhe vazhdimin vetëm familjen. Pa, sa bukur që Mikaeli na doli pa nga tema për të folur pa të ndruar pak atë atmosferën e pyetjeve, por na duhet një të fundit, kam edhe një pyetje. Shiko, me informacionin që kam unë, Zana Vinjola Rota ka qenë mësuese matematike në disa gjimnaze. Po. Dhe ne kemi parë atë provim. Dhe ne kemi parë. Dhe pjesa më pas e kalimit si drejtoresh e Zëvakosh dhe drapit në Teresi, kuptohet? Dhe mund të na thoni si
U prit emocionalisht nga ana juaj, domethënë ku ishit pak më mirë, marrëdhënien me nxënësit. Atëherë po filloj pjesën e rrugëtimit në karrierë tani. Unë kam mbaruar për matematik fizik dhe vitin e parë të punës e kam patur në gjimnazin e Voskopit. Më pas kaloj 9 vjet në kolegjin Preka, rikthehem në Raqi Qirinxhiu. Pse them rikthehem? Sepse un kam qenë nxënëse e asaj shkolle dhe më pas shkoj si mes kolegësh me mësuesit që un kam patur, që sot janë jo vetëm kolegë. Unë nuk mund ta quaj kur vartë, sepse ata kanë qenë ata që kanë vënë gurin shumë të rëndësishëm në karrierën time. Nëse unë sot jam mësuese matematike, jam fal asaj që Gjergj Evangeli, mësuesi i matematikës, ngulte kam, sepse duhet të isha dhe vërtet e di vërtet për shumë faleminderit, sepse kam bërë një gjë që unë vërtet e pas kam patur pasion, dhe kur je maturant e ke shumë të vështirë që të zgjidhësh ku do të shkosh. Dhe të duhet një person i cili do të jetë udhërfyesi jot. Më pas kthehem në Themistokliu, mësuese matematike dhe pas kësaj karriere si mësuese matematike, gjithmonë çdo vit me maturant, shkoj dhe marr një emërim, siç është drejtoria rajonale. Si u prit kjo nga ana juaj? Kur je pjesë e shkencave, je i sprovuar. Kështu që u prit. Patjetër me vështirësi, sepse drejtoria rajonale drejton 18 bashki, kemi 17 zyra arsimore me një numër shumë të konsiderueshëm mësuesish, drejtues institucionesh, patjetër me prorë varësi të drejtë për drejtë nga Ministria e Arsimit, dhe kuptohet që ky kalimi nga mësues, ku merre me atë që ti di të bësh më mirë, e cila ishte mësimdhënia, ti kalon tani si një menaxhues, por jo një menaxhues i çfarëdoshëm, me një numër të vogël, por me një numër shumë të madh mësuesish, kur do ta bësh diçka me pasion, e bën patjetër sepse nuk ka më gjumë, je kudo. Drejtoria rajonale fillon nga Skrapari dhe përfundon në Kolonjë. Kështu që vetëm në hartë po të shikojmë kemi goxha shtrirje dhe mendoj që në qoftë se sot drejtoria rajonale është e suksesshme, është sepse unë kam një staf shumë të mirë, kemi bashkëpunues shumë të mirë dhe nuk mund të themi që drejtoria rajonale është shumë më mirë, nëse unë sot nuk arrit të falenderoj kolegët e mi që më kanë qëndruar pranë në atë momentin kur ju thoni që si kaluat nga një mësues që mbaronte puna në orën 2 pa inçerek 14:45 dhe shkon ku 24 orë në 24 duhet të jesh në shërbim të gjithë. Dhe qarkullim. Patjetër në qarkullim. Unë jam një drejtoresh e cila e kam prekur 99% të territorit, kudo, kam shkuar edhe në fshatrat e thella të Skraparit, sepse kështu e kam menduar punën time, që unë duhet të qëndroj afër komuniteteve. Rikthehemi tek provimet. A keni marrë ndonjë vlerësim para prag për sa i përket nivelit të pyetjeve dhe a kanë qenë ato në përputhje me programin? Në fillim të vitit kalendarik, në janar, maturantët dhe mësuesit e tyre pranë gjimnazeve marrin një fond pyetjesh, të cilët fillojnë të përgatiten dhe atë vlerësim që kemi marrë edhe nga maturantë të ndryshëm që janë pyetur, kanë qëndruar gjithmonë pranë atyre pyetjeve standarde që kemi në dhënë. Do të thotë që ka qenë një program dhe asgjë nuk ka ndryshuar prej tyre. Kjo na jep komoditet, sepse në këndvështrime të ndryshme, në fusha të ndryshme, unë mendoj që është më mirë që gjithkush të vlerësoj për nivelin e tezës kur është pjesë e atij sistemi. Ne kemi pritur edhe nga prindrit. Ja u thash në fillim që pas çdo nxënësi ekziston familja dhe ne sot themi që gjithçka ka shkruar në përputhshmëri me programet. Okej. Duke qenë se dua të ndalem pak tek përputhshmëria me program, por përmendet edhe pak më përpara pjesën e instancave të cilat janë bërë gati për që të sigurojnë mbarvajtjen e provimit. Mund të na flisni pak më në brendësi, pra na i shpjegoni pak më mirë cilat janë ato instancat që për gjithë të rinj ta marrin vesh dhe familjet, si procedohet, domethënë drejtuesit, mbikëqyrësit. Atëherë, në çdo provim maturë shtetërore, në institucionet ku zhvillohet provimi, janë 4 aktorë të rëndësishëm që janë nga zyra arsimore, që është përgjegjësi i administrimit, është përgjegjësi i katit, është sekretuesi, janë dhe administratorët. Një gjë ju them sot me siguri që përgjegjësit e administrimit janë persona të cilët kanë shumë vite eksperiencë në këtë
pjesë të procesit shumë të rëndësishëm të maturës, dhe administratorët mendoj që janë ata mësues të cilët kanë marrëdhënie të përditshme, jo vetëm me maturantët, por edhe me një grup moshë më të vogël, që tregon që në atë moment ne nuk shpijojmë persona ose nuk dërgojmë persona të cilët ju krijojnë stres nxënësve, por thjesht persona të cilët ju krijojnë komoditetin. Ajo që mua më ka shqetësuar vazhdimisht është nxënësit e një niveli të lartë. Në 3 vjet është punuar nga mësuesit e shkollave dhe ne sot, unë jam vetë mësuese matematike dhe unë sot flas mes kolegësh dhe sot është mirë që ne të gjithë të ndërgjegjësohemi dhe të themi që po, ne duhet të vlerësojmë kolegët tanë. Që do thotë administrimi duhet të shkojë në korrektësi maksimale që nxënësit e nivelit të lartë të kenë komoditetin dhe qetësinë për të punuar. Pjesë tjetër, në qendrat e provimeve janë edhe përfaqësuesit e ministrisë, të cilët raportojnë në kohë rekord për çdo problematikë që kemi. Jashtë institucioneve arsimore ne kemi pjesën e shëndetësisë, infermierë dhe mjek, gjithashtu kemi edhe punojësit e policisë. Të gjithë këta janë aktor të cilët na krijojnë komoditetin që çdo gjë do shkojë në përputhshmëri me ligjin dhe me rregulloren e maturës shtetërore. Masat janë nga më të ndryshmet, neve pas çdo provimi, përfaqësuesit e ministrisë në të njëjtën kohë dhe papët, këta përfaqësues e administrimit që kemi ne, përgjegjësit e administrimit që kemi ne, na japin raportime në kohë rekord dhe pas çdo provimi, institucionet e drejtorisë rajonale, drejtori rajonal ynë në komsh, Komitetin e Maturës Shtetërore, dhe atje raportohet se çfarë ka ndodhur dhe se çfarë masa duhet të merren për provimin pasardhës në mënyrë të tillë që të mos na çdojë absolutisht asnjë gjë. Mos harrojmë që 2 javët e fundit nxënësit maturant kanë qenë në kontakt të vazhdueshëm me shërbimin psikosocial, çdo shkollë, çdo gjimnaz ka psikolog dhe punonjës social. Ne ju kemi erdhur në ndihmë edhe nga ana psikologjike sepse është e nevojshme. Napoleoni thoshte diçka. Më mirë një betejë se sa një provim. Dhe ne e kuptojmë ngarkesën emocionale që keni, prandaj ne mundohemi që të gjithë që atë ditë të vim në shërbim për të krijuar atë komoditetin dhe qetësinë. Nuk është thjesht provimi, por na duhet kjo procedurë. Në datën 17 nxënësit do t'japin provimin e matematikës, i cili konsiderohet edhe si provim mjaft sfidues për nxënësit. Cilat janë ato masat që janë marrë në mënyrë që nxënësit të përgatiten në mënyrën e duhur? Në fakt nuk do e japin, do e jepni. Edhe jo. Do e japin të tërit. Të gjithë do e japin. Jo, nuk e japin vetëm nxënësit, e japin dhe mësuesit, sepse dhe ne jemi, sidomos kur është në profilin, patjetër që je interesuar se çfarë ka rënë, çfarë ka ndodhur, por ne sigurojmë diçka, që përderisa provimet para aktualisht, provimet e maturës shtetërore kanë shkuar shumë mirë deri në këtë moment, tezat kanë qenë brenda të gjitha pritshmërive të nxënësve. Kështu që dhe matematika do jetë e tillë. Tani, po ju si mësues matematike, po ju shpreh që patjetër që tezat në qendrën e shërbimeve të arsimit janë persona, këtë ja u them me siguri të plot, janë persona të cilët kanë prej vitesh që hartojnë teza mature dhe e mira është që këto teza mature janë komplet në përputhshmëri me të gjithë programin që është bërë gjatë gjimnazit. Nuk ju themi dot në çfarë cila do të jenë pyetjet, po ju themi që nivelet do të jenë të parashikuara me rregullore. Në rregull. Po për sa i përket do doja të rishkisja pak të dilja përsëri. Për sa i përket pjesës gjatë këtyre viteve mund të përmendim që rreth 3 matura, të cilat kanë kaluar, do doja një krahasim nga ana juaj, si janë, domethënë, pjesa e nivelit të nxënësve. Përqasja e tyre domethënë kanë nxënës, domethënë rritja e nxënësve të cilët janë ekselent, shkëlqejnë apo kalueshmëria është më e lartë, mund të flasim pak lidhur me këtë. Një krahasim mes viteve. Meqense thash që për 9 vjet kam qenë mësuese e Kolegjit Maltez, unë sot e them me krenari dhe kudo që kam qenë kam thënë me krenari. Ne kemi një kolegj, Kolegjin Preka në Kors, këtë kolegj, i cili na ka bërë krenar të gjithëve. Edhe si ish mësuese, por edhe sot si drejtuese rajonale, sepse është kolegji i cili është i pari në Republikën e Shqipërisë. Çfarë mund të them sot, çfarë niveli është? Unë mendoj që me këtë përgjigje që dash, kuptohet që çfarë niveli nxënësish kemi. Në çdo kohë kanë ekzistuar nxënës të niveleve të ndryshme. Edhe sot kemi nxënës të niveleve të ndryshme. Por atë që ne ju japim siguri është që duhet mbyllur me sukses
cikli i gjimnazit. Kështu që në qoftë se ju japim komoditetin nxënësve të punojnë, niveli i pyetjeve do jetë i tillë që edhe nxënësit të cilët nuk kanë arritur një nivel të kënaqshëm në gjimnaz, duhet të mos rikthehen në gjimnazit, sepse nuk është mirë kjo pjesë. Po, dhe kjo është ngjan pak me pyetjen që do të bëjun tani për nxënësit të cilët nuk kalojnë tek provimet, a ka ndonjë mekanizëm mbështetës për ta? Po, patjetër. Të shpresojmë që do jenë të pakët këta nxënës dhe kanë qenë në rajonin e Korçës kemi patur shumë pak. Edhe në drejtorin rajonale, por edhe në Qark kemi patur shumë nxënës metës. Patjetër, ne kemi provimet e vjeshtës, që quhen në zhargonin ose në sezonin e dytë, institucionalisht është i tillë. Përpara se nxënësit të shkojnë në këto provime, ju ofrohet përsëri konsultime pranë gjimnazeve të tyre. Ju vim në shërbim të gjithë mësuesit, ju vim në shërbim nxënësve që rifillohet dhe punohet edhe një herë teza e maturës shtetërore për t'ju lehtësuar këtë pjesë. Por nuk duhet harrojmë edhe diçka tjetër që në maturën shtetërore ekziston dhe një institucion tjetër, i cili është Kopoteti, dhe Kopoteti merr në shqyrtim të gjitha ato probleme që mund të kenë ndodhur gjatë një provimi dhe mund të kenë ndodhur kopje dhe kemi edhe nxënës të tillë. Mos harrojmë që nuk kemi vetëm nxënësit që janë në nivel të ulët, por kemi edhe nxënës shumë të mirë. Dhe prandaj ne kemi forcuar diversantët. Jo, nuk nxënësit janë njësoj, por në qoftë se mësuesit kujdestar që janë në baza dhe kanë punuar që nga ky janari, mësuesi landës fillon punon që nga janari këto tetet e provimeve dhe mësuesi kujdestar është ai që xor kujdestaria. Unë jam e sigurt që vetëm xor kujdestaria, por çdo ditë mësuesi kujdestar ju përmend rregulloren e maturës shtetërore. Dhe ajo më më kryesorja është që kujdes me telefonat, sepse teknologjia ka ecur shumë, duam apo s'duam, ne duhet ta pranojmë këtë pjesë. Kështu që këta nxënës, kemi edhe nxënës të cilët kalojnë në Kopotet që janë kapur me telefona. Kemi edhe nxënës të cilët kanë tentuar të kopjojnë dhe administratori e ka parë që është një thyerje rregullore të maturës shtetërore dhe në këtë mënyrë edhe këta nxënës i kemi përsëri në sezonin e dytë. Në sesionin e dytë të provimeve. Pra jepet një mundësi. Patjetër që të gjithëve ju jepet një mundësi dhe mendohet që teza e cila vjen në sezonin e dytë është e riparë edhe një herë. Dhe nuk vjen teza që ka qenë në sezonin e parë, por vjen një tezë tjetër. Për sa i përket pjesës të dalim pak nga provime, duke qenë se morëm një informacion më të detajuar, por do doja të dija risit që si drap do të kemi, do të kenë tek pjesa e arsimit. Pra keni menduar për provimet e ardhshme. Jo vetëm për provimet, e marrë në tërësi të gjithë asaj çfarë janë ato, cilat janë ato planet, domethënë cilat do të sillin risi këtë vit tek pjesa e arsimit. Tani para universitar. Po ju them para pak ditëve risin që kemi sjell, ndryshe nga vitet e kaluara, janë hapur shkollat verore. Është bërë në këtë moment një pilotim në 10 shkolla, 8 janë në Tiranë, në Durrës dhe në Kamz. Kështu që shkollat verore janë risja e parë. Gjatë kësaj periudhe në drejtorinë rajonale dhe në zyrat arsimore, kur flasim për drejtorinë rajonale nuk duhet të harrojmë Ministrinë e Arsimit. Ministrinë e Arsimit dhe të gjitha institucionet që janë AKAP-i, ASKAP-i, Qendra e Shërbimeve të Arsimit, sepse jemi disa institucione që ne funksionojmë, nëse sot thonë që mbaroi shkolla, mësuesit janë pushim. Në institucionet e arsimit nuk ka asnjëherë pushim, sepse edhe mësuesit janë në përshkolla, ne fillojmë regjistrimin e klasave të para dhe më pas regjistrimin e klasave të 10-ta. Nuk është se në regjistrimin do kemi një risi, por ne jemi munduar që këtë vit shkollor, në bashkëpunim me njësi të bashkiake, kemi kërkuar një informacion, ne kemi futur edhe sistemin SMIP në sistemin ton arsimor. SMIP. Po, për institucionin është shumë i mirë, është shumë i mirë. Por edhe për familjen, mos harrojmë që edhe familjet njoftohen në kohë rekord për rezultatet e nxënësve, kështu që e kemi dhe këtë risi, të cilën sot ne po e përvetësojmë akoma dhe më shumë që atë që ne do futim është shërbimi psikosocial do ketë mundësi që të shkruajë një problematikë që ka fëmia, sepse prindri duke parë
çfarë ngarkese ka dhe çfarë ritmi ka. Do zhvillohet më shumë domethënë si aplikacion, jo thjesht. Çdo vit do të ndryshojë. Ne po futim të gjitha, sepse ne të gjithë që jemi në sistemin ton arsimor, jemi familjar. Do të thotë që duke qëndruar në rajon, unë personalisht mjafton vetëm notat, do dalin edhe problematika. Edhe problematika, kështu që do jeni në kohë rekord. Kështu që unë them diçka që familjet do jenë shumë të lumtura dhe do thonë që po, i kemi ne kemi risia tjetër do jenë oficerët e sigurisë dhe kur them këtë pjesën e familjes që ta vazhdoj, familja nxënësi po, sepse dikur që është nën moshën 18 vjet, patjetër që ne çdo veprim që bëjmë në institucionet tona marrim gjithmonë lejen e familjes. Kështu që përderisa ne kërkojmë bashkëpunimin e familjeve, bashkëpunim shumë i mirë në kohë rekord është me teknologjinë. Ne të gjithë sot jemi të updetuar me teknologjinë. Kështu që një risi tjetër do jetë oficeri i sigurisë, do shtohet numri i oficerëve të sigurisë. Ne sot në drejtorinë rajonale kemi filluar procedurën për oficerët e sigurisë. Ne sot kemi filluar procedurat për shërbimin psikosocial, që do thotë fillimi i vitit shkollor, ne do të na zerë me komplet të gjitha aktorët e shkollës në gatishmëri. Kështu që Mikael në shtator. Jo, e kam dëgjuar Mikaelin në shtator, nuk e di nga do jetë. Dhe tjetra është çfarë risira do kemi, patjetër që do ketë shumë risira dhe gjatë kësaj periudhe kjo pjesa që mësuesit ishin pushim, institucionet janë jemi gjithmonë si ata nikoqirët që ne përgatitim zajren e dimrit që ti kemi gati dhe në shtator. Atë që dua të them pak, dua të përmend është që në këto 3 vjet në drejtorinë rajonale i kam dhënë shumë rëndësi shkollave artistike. Në drejtorinë rajonale janë 3 shkolla artistike. Një e kemi Onufrin në Elbasan, tjetrën kemi Aje Xhindole në Berat dhe më e rëndësishmja që i takon qytetit tonë është Eftatash Kokoça. Çfarë kemi bërë ne në drejtorinë rajonale? Unë dua që posti drejtues mund të jetë është dhe kalimtar. Dua që këtë traditë që unë bashkë me stafin e kemi ngritur që ne çdo 7 mars në çdo qytet japim një koncert ku bashkohen të 3 shkollat artistike dhe po ju siguroj diçka dhe me qenë se jemi në Eftatashko dhe nuk mundet që një qytet Paris i vogël nuk mundet që të mos ketë një shkollë artistike shumë të mirë. Në këto 3 vjet jam munduar që nxënësit që do shkojnë në klasë të parë të jenë ata talentet e qytetit, të jenë talentet e qytetit, të jenë familje të cilën e pëlqejnë artin, të jenë familje të cilat kanë mundësi investime sepse arti patjetër që është. Dhe meqense jam këtu sot, nuk po bëj thirrje për regjistrime, nuk po bëj. Është ideja këtu, emisioni domethënë të rinj për të rinj ka pasur gjithmonë hapësira për promovimin e shkollave, thirrjet e të rinjve, sepse në thelb të gjithë saj kjo është domethënë t'ju bëjmë thirrje të rinjve, të promovojmë shkollat vetëm për t'i ndihmuar ata. Pra duke u dhënë gjithmonë alternativa më të mira. Dhe sot po bëj një thirrje, meqense hapen regjistrimet, që prindërve të cilët kanë investuar në fëmijët artistë të qytetit, artistë shumë të vegjël. Po të shikoni materialet e ndryshme që kemi, unë para disa ditëve kam qenë edhe në shkollën artistike të Korçës dhe pash që si ato duar aq të vogla ishin aq të shkallta në piano. Dhe nuk janë vetëm familje të cilët prindrit i kanë artistë, ata po, por kemi edhe familje të cilat mund të jetë mësues matematike, ose mund të jetë i një tjetër profili, por që duhet vlerësuar, kështu që unë ftoj të gjithë prindrit të cilët e shikojnë fëmijë të talentuar që t'i afrojnë shkollës Eftatashko, gjithashtu edhe shkollave 9-vjeçare. Pjesa e talenteve të vegjël do ta përmendja kur kemi bërë ne Flavia në rast se e mban mend në teatr. Kemi bërë puntatën e vitit të ri dhe kemi pasur gjithë të rinj të artistë dhe të gjithë ishin maturantë në universitet, në Akademinë e Arteve dhe thjesht e startuam emisionin domethënë me duke luajtur në piano një djalosh i vogël ishte në klasën e 7. Ndoshta edhe më i vogël. Dhe më i vogël akoma që luajti 2 deri në 3 pjesë pa ndaluar fare. Dhe që ishte vërtet diçka shumë e bukur dhe mjaft interesante. Klasa e 6 e 7 janë moshë madhe. Por të shikoni fëmijët në klasë të parë dhe të dytë që kanë shkuar në koncerte nga më të ndryshme ndërkombëtare dhe na kanë sjellë çmime shumë të vlefshme në qytetin e Korçës edhe në rajon. Dhe në përmbyllje një mesazh për të gjithë maturantët në këtë periudhë vendimtare për ta. E fillova, do ta mbaroj me maturantët, me familjet e tyre.
Sa e shkoj takoj maturant gjatë provimeve të maturës, por unë i takoj edhe gjatë vitit, por në provim maturës kur është ai vërtet ai stresi, ju them diçka që sot duhet të punoni, sepse siguroni të ardhmen tuaj dhe vlerësoni në maksimum familjet që kanë investuar për 12 vjet. Kështu që më shumë se kaq, gjithashtu gjërat janë me fat. Gjërat janë me fat, por edhe fati duhet ta ndihmosh. Kështu që të dashur maturant, jeni në momentin kur investohet për të ardhmen dhe ky investim për të ardhmen është i lidhur ngushtësisht me të gjithë personat që ju kanë shoqëruar. Ju falenderojmë shumë që ishit sot me ne dhe ju urojmë shumë suksese në punën tuaj. Sigurisht me sa më shumë sukses dhe vërtet atë pjesën e çlodhjes do të thoja, sepse një ngarkesë vërtet e madhe, jepet frytja apo benefitin në fund, duke marrë të gjithë atë impaktin, të gjithë atë pëlqimin e nxënësve, por sigurisht nuk duhet të harrojmë dhe pjesën e familjes, siç e përmendët ju, duhet të jemi më kompakt. Ju falenderoj. Intervista ishte shumë e bukur dhe tani e kuptova pse më mungon mësimdhënia, sepse më mungon kërkan gjimnazistët. Mungon ajo fryma e re. Okej, atëherë kemi mbërritur në fund të intervistës së parë dhe do të rikthehemi sërish me ata vetë maturantët për të folur lidhur me përvojat dhe emocionet e tyre. Mos u largoni nga ekrani, rikthehemi shumë shpejt. Jemi rikthyer sërish në studio, tani do jemi me vetë maturantët që na flasin pak për eksperiencën e tyre dhe ato emocionet që kanë ndier gjatë këtyre 2 provimeve. Do të jemi tani me Fjojna Janko. Përshëndetje Fjojna. Përshëndetje. Faleminderit që pranove ftesën tonë. Kënaqësia është e ime. Le ta nisim intervistën duke na folur pak për veten tënde, dëshirat, pasionet e tua dhe pastaj kalojmë pak te tema jonë. Po, atëherë unë jam tek Gjimnazi Themistokli Gërmenji, tek liceu bilingue, ku ne një pjesë të madhe të lëndëve e zhvillojmë në gjuhën italiane. Kemi patur, domethënë, mundësinë që jo vetëm të mësojmë një gjuhë të re, po të mësojmë mbi kulturën e atij vendi, për historinë, artin dhe për çdo gjë që ka lidhje me të. Dhe sigurisht vlen për të përmendur që vështirësia e këtyre lëndëve është pak më e lartë se e klasave normale. Po, kemi matematikën të cilën e zhvillojmë në italisht, e cila ka një nivel më të lartë, fizikën, biologjinë, janë lëndë shkencore, por që kanë një vlerë të madhe dhe aq më tepër në italisht, mbase të japin dhe një shtys më shumë për të studiuar dhe jashtë. Dhe vështirësia rritet edhe që në momentin e parë që bëhet në gjuhën italiane, sepse një term, një fjali që nuk e kupton të vështirëson vërtet punën. Dhe marr shkas për të bërë pyetjen e parë lidhur me provimet e maturës. Ta marrim shkallë. Si e përjetove pjesën e provimit të parë, pra gjuha e huaj? Ne në gjuhë të huaj në fakt e kemi pak më ndryshe, sepse ne si fillim japim gjuhën italiane, japim me gojë. Pra bëhet provimi, zgjidhet një fletë dhe duhet të flasësh për autorin i cili ty të bie në provim. Më pas në datën 3, kur zhvillohej provimi i anglishtes në mas, ne zhvillonim letërsinë dhe gramatikën italiane. Pra, siç është provimi i gjuhës lehtësisht shqiptare, ne zhvillonim në italisht. Dhe kjo është një vështirësi pak më e lartë, pasi në fund të ditës e merr të mbrojtur si gjuhë dhe ke një gjuhë më tepër në xhep. Dhe mos gaboj, është njësoj si çeli italian, rase mbron Po ka shumë, po. Okej. Provimi i dytë, gjuha shqipe dhe letërsia, si ishte ajo për ty? Të them të drejtën, provimi i gjuhës letërsisë nuk më duke një niveli të lartë. Ishte një nivel mesatar, i cili mund të përballohej nga të gjithë nxënësit. Ne si lice, jo se nuk e kishim, domethënë, të vështirë, por thjesht ai fakti që ne zhvillojmë shumë orë italisht dhe gjuhën shqipe sado dhe pse jemi shqiptar, e kemi pak më të reduktuar në orë. Vjen një moment, do të shkruash fjalë të bukur, vjen italisht. Po. Ta mendosh, domethënë. Po. Okej, po për sa i përket pjesës së një krahasimi mes këtyre dyve, cili të duk më stresues? Ose nga provimet e ardhshme që do të kesh, për kë je pak më stresuar që thua sa të vi data? Për provimin e matematikës që është ditën e nesërme, po, është sepse ne e zhvillojmë italisht provimin e matematikës dhe sado është një nivel më i lartë ai provim krahasuar me gjimnazin e përgjithshëm, por që gjithsesi duke krahasuar 2 provimet që kemi bërë, gjuhën shqipe dhe italishten,
Do thaj që pak me stres ishte gjuha italiane, sepse pavarësisht faktit që ne kemi punuar shumë gjatë gjithë vitit me profesorit dhe kemi punuar vërtet shumë fort, ishte stresi si do dalim, sepse është një gjuhë e dytë dhe ishte pak, domethënë. Patjetër që po. Duke qenë se ju provimin e matematikës do e keni në italisht, si po përgatiteni për të? Ne jemi përgatitur, domethënë që ditën e parë të vitit të tretë. Kemi nisur me përgatitjet me tipin e konsultimeve, kemi nisur testimet e 3 mujorit ne I bënim si tip para provimi, domethënë. Dhe sidomos të periudhën e fundit, që nga fillimi majit, kemi nisur konsultimet e plota, pra ne çdo ditë punonim për provimin e matematikës. Më ke dal fiks aty ku duhet shumë. Sa mendon ti se këto orët shtesë apo më saktë konsultimet apo unifikimi I testimeve të 3 mujore në kuadrin e paraprovimeve që janë pothuajse në 6 provim ndihmojnë maturantët për të qenë sa më të qetë, njëjt me stresin, me emocionet për ditën e provimit? Tani, pjesa e konsultimeve ndikon shumë, sepse sado ti shikon nivelin që do të ketë në provim, edhe pjesa e testimeve si paraprovime të ndihmojnë të menaxhosh stresin më shumë dhe të shikosh se si do të ndihesh ti gjatë provimit, si do të procedosh në provim, por që sado konsultimet të ndihmojnë nëse ti ke qenë nëse ke mësuar gjatë vitit, sepse nuk mund të mësosh në fund. Unë këtë e mendoj kështu, domethënë sepse mund të marrësh një shembull të tillë që gjatë momentit që je aty në konsultime, del një pyetje ti e bën domethënë fillon mos e kuptosh, fillon konfuzohesh edhe më shumë, thua po mra kjo, thua po stresohesh akoma edhe më shumë. Po, është edhe kjo. Plus që është edhe për të përmendur fakti që ti vetë e the, pjesa e mësimit sistematik gjatë vitit ose më saktë gjatë 3 viteve. Sepse të lesh veten në muaj. Është thjesht përsëritje në fund. Mars, prill, maj, domethënë kur fillojnë dhe qershori aty javën e fundit, unë mendoj që është thjesht diçka të kapësh disa pika më kryesore që janë të sigurta që ti kesh, sepse nuk e çipet. Duhet të shikosh, domethënë pjesa e konsultimeve është që të shikosh ato që gjatë vitit ke patur pak më shumë vështirësi, jo që ti nisesh ti mësosh nga fillimi. Nuk mund ta mësosh, është kot. Një rol thelbësor gjithashtu ka familja dhe shoqëria. Si të ka ndihmuar ty mbështetja e tyre? Familja më ka ndihmuar shumë. Domethënë gjatë 3 viteve, edhe më përpara në 9 vjeçare, kam patur shumë ndihmë nga familja. Kur kam patur kur kam patur më dyshje apo kur kam patur problematika në shkollë me pjesën e mësimeve ose diçka, gjithmonë kanë qenë krah për mua dhe normalisht nuk mund t'ja mohoj atë. Del mamja, se more 9.5 janë në përshkallëzim, mos më dil përpara. Mos më dil më përpara. Atëre, sa mendon ti se ndihmojnë këto provime në përgatitjen tuaj prej 3 vjeçare? Kjo është një pyetje pak me spec. Tani, ndihmojnë deri në një farë pike. Domethënë këto provime për mua më shumë ndihmojnë që ti të dish në universitet se si do zhvillohen provimet, çfarë ndjesish do kesh, si do vazhdosh atje. Nuk janë aq shumë, nuk kanë një rëndësi shumë të lartë, sipas mendimit tim gjithmonë. Gjithsesi janë të rëndësishme, sa më mirë të dalësh, aq më mirë është. Ne kemi pasur si mendim këtu kur je lodhur duke mësuar, domethënë ke thënë po ku do mbir mua kjo pyetje në jetë? Po, sidomos në matematikë. Do mbir në jetë thua ndonjëherë. Ne tani jemi drejt fundit dhe 2 provime na kanë mbetur. Çfarë planifikoni ju të bëni pas maturës? Universitet, punë, udhëtime? Diplomimin e maturës. Po, direkt pas provimit të fundit është diplomimi, kështu që ai është hapi i parë. Për pjesën e universitetit unë kam zgjedhur të studioj jashtë. Pse? Sepse mendoj jo se këtu në Shqipëri nuk ke mundësi apo nuk është niveli aq I lartë mbase sepse dhe Shqipëria nuk ngelet mbrapa. Por kam zgjedhur Italinë për faktin e degës që kam zgjedhur, e cila më jep më shumë mundësi pastaj për të vazhduar edhe për më tepër për masterin apo për një specializim të caktuar. Dega më konkretisht? Economics and Management, e kam anglisht degën. Në ekonomi që në rregull. Por që gjithsesi, domethënë për këtë kam zgjedhur domethënë të vazhdoj jashtë shtetit. Nuk më dukesh e zgjidhje më e mirë mbase edhe unë sepse jam tip social dhe përshtatem më shumë
edhe në ambientet e jashtme dhe nuk më pëlqen që të ri vetëm në një vend. Kjo është një pyetje, domethënë mund të bëjë pak nostalgjike ndoshta. Po do të ndëlidh pak me provimet që mos bësh dash. Okej. Përfundimi 3 viteve gjimnaz që njihen domethënë ne I dëgjojmë dhe nga familja jonë që janë 3 vitet më të bukura me kujtime, ato proçkat që bëjmë. Na duket sikur janë të mira, më vonë marrim atë mesazhin. Kur gëshëton në pjesën e lodhjeve dhe mundimeve dhe tek pjesa e provimeve të fundit të maturës, mund të na thuash se si u përmbyll për ty ky vit? Shiko, tani gjimnazi për mua sado që e shanim që kemi thënë jo po s'po na shtyhet, nuk po na shtyhet, jemi lodhur, po. Kanë qenë 3 vite shumë të bukura. Kam qenë klasa ime e bilingues ka qenë vërtet një klasë shumë e mirë, me profesor shumë të mirë që na kanë mbështetur gjithmonë, kemi kujtime shumë të bukura me ata, me ekskursione, me projekte, që vërtet jemi kënaqur shumë. Nga një anë them më në fund që mbaroj, por nga një anë mendoj që edhe, domethënë, ai fakti që do largohesh, nuk do kesh më po të njëjtit njerëz që shikoj çdo ditë. Nuk do shikosh profesorët që mbaste ndonjëherë zieshe ose po prapë së prapi nuk rihet dot pa I parë. Dhe në përmbyllje. E kuptoj këtë faktin domethënë të projekteve dhe të gjithçka sepse zakonisht me ata profesorë që japin mësim në seksione 2 gjuhushe, sepse kjo është bilingue, unë jam bilëng. Është pak më I ngushtë vetëm për atë faktin që përmendi pjesën e projekteve dhe mënyrën se si komunikojnë sepse janë orët më të zgjeruara dhe profesorët qëndrojnë shumë afër. Po. Dhe sigurisht nxënësit fillojnë I bëjnë pjesë të moshës së tyre dhe profesorët rastisin kur janë dhe të rinj në moshë, pak, dhe që bëjnë pjesë e proçkave tona. Po, ne kemi bërë jashtëzakonisht shumë projekte dhe me profesorët italian, kanë qenë një pjesë shumë e madhe e këtyre 3 viteve tona. Kemi zhvilluar aktivitete në Tiranë për Republikën Italiane, kemi zhvilluar këtu tek nëntëvjeçaret projekte të cilat kam përfshirë letërsinë italiane, historinë, arte, të gjitha dhe pjesa e biologjisë kemi bërë shumë. Me profesorët e matematik fizikës, I cili djesa po doli në pension, kemi zhvilluar projekte edhe jashtë Shqipërisë, pra kemi qenë pjesë e një projekti që ka qenë në rang ndërkombëtar, ku kemi marrë vendin e dytë. Dhe kanë qenë vërtet kujtime shumë të bukura që mbase në universitet nuk do I kem me atë shoqërinë që I ke kaluar të gjitha, po ndoshta unë javë moshës, të bukura do na presin edhe andej besoj tani. Të bukura do na presin, unë ja vendos gjithmonë moshës. Është e rëndësishme që ne largojmë me një shije shumë të mirë që këto. Kjo është vërtet për të. Dhe në përmbyllje një mesazh për të gjithë bashkëmoshatarët e tu në këtë periudhë mjaft të vështirë. Mesazh pra nuk duhet ta marrim me stres, sidomos provimet janë diçka që duhet I kalojnë me lehtësi sepse nuk ka asnjë arsye pse ti të ndihesh I presionuar nga askush. Just chill, po fik. Just chill. Dhe nuk ka pse, gjithçka do të shkojë mirë, nëse se me pak mund, me përkushtim gjithçka shkon mirë, kështu që nuk ka asnjë problem. Ne të falenderojmë shumë që ishte sot me ne. Turojmë shumë suksese në çdo drejtim, sepse do na duhet I gjithëve. Shumë faleminderit edhe ju, dalshi sa më mirë. Falenderojmë. Atëherë shkëputemi për një hapësirë shumë të vogël publicitare dhe përpara se ne të largohemi, sigurisht duhet bëjmë falenderimin për sponsorin ton. Atëherë Flavia? Një falënderim shkon për sponsorin e emisionit ton, Nik Optika, I cili ofron gjithashtu disa aparatura shumë të një teknologjie shumë të lartë, xhamat të një cilësie të lartë gjithashtu dhe syzet e diellit që mendoj që janë shumë të rëndësishme për gjithë ne në këtë periudhë verore që tani pritet të vijë për gjithë ne, por përveç cilësisë shumë të lartë janë syzet e diellit të markave nga më të njohura dhe të gjitha këto I gjeni vetëm tek Nik Optika. Dhe është shumë e thjeshtë për të gjendur. Patjetër. Shkëputemi dhe rikthehemi sërish në studio. Ja ku jemi sërish në studio, tani me një tjetër maturant nga një tjetër gjimnazi qytetit të Korçës, do të jemi tani me Brian Spaju. Përshëndetje Brian. Përshëndetje Flavia. Faleminderit që pranove ftesën tonë. Shumë faleminderit edhe për ftesën. Para se të flasim për provimet që jemi tani duke zhvilluar, le të na prezantosh pak veten, dëshirat dhe pasionet e tua. Atëherë, siç edhe ju më prezantuat, unë jam Brian Spaju, jam nxënës I Kolegjit Preka, jam maturant këtë vit. Dhe le të them jam shumë I lumtur që kam qenë pjesë e Kolegjit Preka sepse kam mësuar shumë dhe kam marrë përvoja të duhura edhe për gjimnaz, por edhe për jetën më vonë. Atëherë Brian, si t'ja ndukur deri më tani provimet e maturës? Këto dy që kanë kaluar dhe ai treti që pritet nesër.
Të them të drejten, këto provimet e maturës reflektojnë mirë këto 3 vjet, të themi, në gjimnaz dhe mësimet që kemi marrë këto 3 vjet, sepse janë të përgjithshme ose janë njohuri të përgjithshme dhe jo ato, të themi, detajet, të cilat ne mund të marrim pak a shumë ne nuk i mbajmë mend, të themi të drejtën, sepse zakonisht gjërat e përgjithshme dhe gjërat bazë janë ato që ngelen në kujtim dhe ngelen në mendjen tonë dhe është gjë më mirë që këto provimet na reflektojnë sa më shumë këtë lloj stresi, të themi, dhe këtë lloj kujtimesh, të cilat ne i reflektojmë brenda në test. Do ka përfsha pak te ky detaj që përmend lidhur me dijet e përgjithshme, që duhen dhe sigurisht detajet të cilat përforcojnë ose më saktë afrojnë me përsosmërinë. Si mendon ti, është më e rëndësishme të jemi të vëmendshëm dhe të përpiqemi të thithim sa më shumë pjesën e përgjithshme për ta pasur sa më të pastër në memorien tonë, apo duhet t'i kushtojmë dhe një vëmendje të veçantë detajeve? Shiko, kjo ka të bëjë shumë në mënyrën se si ti e përqendron gjën ose se çfarë ti synon në jetë. Sepse nëse ti synon e zem matematikën dhe ti do që të përkushtohesh shumë në ajo lëndë, normalisht që detajet do jenë ato që ti do të bëjnë të ecësh përpara. Ndërsa nëse ti do të dish diçka të përgjithshme rreth të gjitha gjërave, sepse më mirë është të dish shumë, të themi, në të gjitha fushat sesa ti je specifik në një. Dhe mendoj që të dish pak nga të gjitha është shumë më mirë se sa të dish detajisht vetëm diçka. Po që thash, varet se çfarë do vazhdosh dhe se çfarë synimi ke në jetë. Po. Besoj që edhe në kolegjin tuaj përgatitja për provimet ka nisur disa muaj përpara dhe mund na flasësh pak më tepër për këtë proces dhe cili ka qenë për ty provimi që ndoshta të ka lodhur pak më shumë. Le të themi që përgatitja në kolegji Preka ka qenë shumë i lartë, sepse orët e ndjekura në çdo mësues, si ai letërsisë, fizikës, matematikës, por edhe i anglishtes, ka qenë në mënyrën e dur, duke na dhënë njohuri të përgjithshme gjatë këtyre viteve, por sigurisht dhe një rikujtim gjatë këtyre orëve të fundit, të cilat na kanë bërë të le të themi shumë më të sigurt rreth provimit të maturës. Nuk më është dukur shumë vështirë dhënia e provimeve të maturës, sepse përgatitja gjatë këtyre viteve na ka ndihmuar që të jemi shumë më të qartë dhe shumë më të sigurt në pyetjet që na bien. Pra nuk është se ke një provim që thua këtë e ndjej vështirësi ose këtë kam pak merak ose më shumë stres. Pak merak kam provimin e fizikës, të cilën e kam provime zgjedhje. Kisha çfarë të bëja. Por nuk e kam aq shumë të themi obobo. Thjesht nga që për shkak se ka shumë formula dhe duhet të dish se ku ti përdorësh formulat të ndryshme. Çfarë të bëj tani? Pra si thash, formulat e shumta që ka fizika dhe temat e ngarkuara që ka janë pak të koklavitura, le të themi, dhe sfiduese. Prandaj më duket si provimi më i vështirë i këtyre, po përsëri nuk mund të them që është nivel mbi ose nivel ekselent. Mund të them të jem pak mbi mesatar. Ndërsa këto nivelet e tjera ose këto provimet e tjera kanë qenë të themi mesatar. Okej. Po për sa i përket pjesës së konsultimet ose ato orët shtesë, sa mendon ti se ndikojnë tek pjesa e rikujtesës më shumë, sepse të gjitha orët mësimore kanë pasur tematikat e tyre dhe njohurit janë marrë. Po pjesa e konsultimeve si e sheh ti, domethënë thjesht si një rikujtim, hedhja dhe një herë bazave të përgjithshme, apo thjesht ato detajet që nxënësit kërkojnë ti marrin, jo të këto të ditëve të fundit, domethënë javën e fundit. Flas kur fillojnë konsultimet fundi marsit, fillim prilli, punimi tezave. Atëherë konsultimet ndryshojnë në bazë të nxënësve, sepse kanë nxënës të cilët e kanë shumë më të thjeshtë të ulen vetë, të mësojnë nga çelësi gjuhës shqipe ose nga testet model, të cilat jepen nga provimi i shtetit, dhe e kanë shumë më të thjeshtë të mësojnë vetë dhe pyetjet përgjigjet i kthejnë me konsultime, le të themi, ose me pyetje nga profesorët. Por nga ana ime, le të them, shumë më thjesht që unë të marr rikujtim, të themi, ose orë shtesë nga vetë profesorët, sepse kam shumë më të thjesht të mbaj mend diçka, sesa të ulem vetë dhe të mësoj përmendesh apo në mënyrë le të themi të vazhdueshme vetë. Pra e kam pak më të vështirë. Prandaj mendoj që këto provimet dhe këto konsultimet na kanë ndihmuar shumë që të japim ose të rifreskojmë edhe një herë të gjitha njohuritë. Po. Duket sikur të gjitha njohuritë e 3 viteve kanë momentin për të testuar me anë të këtyre provimeve. Pa mendon se gjithë procesi është ai i cili personifikon punën 3 vjeçare në këtë lëndë? Le të themi
Po, sepse të gjitha këto mësime të themi ose të gjitha këto orë për çdo lënd reflektohen shumë mirë në provimin maturës, sepse siç thash marrin pyetjet bazë dhe pyetjet e përgjithshme dhe ato japin në mënyrë të përgjithshme përsëri dhe në provimin maturës. Kështu që mendoj që po. Përmendë pak pjesën e lëndës me zgjedhje, do të qëndroja unë fizika. Të gjithë nxënësit zgjedhin lëndët e tyre që kanë prioritet për të vazhduar studimet e larta. Përse pikërisht fizikën? Atëherë, zgjodha fizikën e para sepse kam bërë fizikë që në klasën e 6 dhe është zhvilluar hapasapi dhe klas pas klase me vështirësitë e veta normalisht. Po për shkak dhe mësuesja e gjimnazit më ka ndihmuar shumë për pjesën e fizikës dhe kam le të them që jam shumë i sigurt dhe jam shumë konfident që ndikonte profesion ose më saktë studimet që ti do të ndjekësh? Të them të drejtën jo. Dhe fizikën pasi ta jap provim mature nuk kam për ta parë asnjë me sy. Kjo mund të dhe mirë dhe keqe, po mendoj që me njohuritë që kam marrë gjatë këtyre 3 viteve isha shumë më i sigurt që do dal më mirë në provimin fizikës se sa nëse do zgjidhja ekonomi apo psikologji apo biologji. Kuptoj. Tani, unë mendoj personalisht që për te vështirësisë normalisht që kanë provimet e maturës, shumë e vështirë është dhe hapi që do të merret më pas provimeve, pasi ne të marrim atë certifikatën, diplomën. Edhe këto diplomimin maturën. Diplomimin dhe matura, kur të kalojë matura është ai momenti tani që ne do vendosim çfarë do të bëjmë, ku do shkojmë, çfarë planifikon ti për të ardhmen, universitet, punë apo udhëtime. Shiko, ta marrim avash. Ka edhe shumë të rinj ndonjëherë që zgjedhin të bëjnë një gap year, që është ai viti që duan ta kenë pushim dhe të marrin vendimin e duhur. Si është për ty? Nëse do ta marrim hapasapi, e para është diplomimi, e dyta është organizimi me shokët në parti normalisht. Dhe pastaj do mendojmë për gjërat e tjera, por po themi hapasapi dhe ditë pas dite. Mendoj që pas mbarimit të gjimnazit është e rëndësishme që të vazhdosh direkt në universitet, sepse kjo gap year që ti përmende, unë mendoj që le shumë angësi dhe ato rikujtimet apo ato kthjellimet që ti ke marrë nga këto orët e konsultimeve apo vitin e fundit bën shumë të zbejta pas një viti. Nuk e konsistent. Nuk e konsistent, domethënë, dhe ajo ingranazhi nëse themi që nëse ndalon një herë ke shumë të vështirë që ta rifillosh po. Dhe mendoj që ky gap year është pak problem, por nuk e di, ka njerëz të ndryshëm që zgjedhin që të bëjnë një gjuhë, si për shembull ata që shkojnë në Gjermani bëjnë një vit gjuhë apo në Francë apo nuk e di. Me sa kuptova ti do vazhdosh direkt në universitet, për çfarë dege? Po. Unë do vazhdoj ekonomi, financë dhe kontabilitet. Zgjodha këtë lëndë të themi dhe këtë degë sepse për shkak se babai im ndjek këto biznese dhe ka disa biznese në Korçë. Po ti të vazhdosh rrugën e tij. Dua të ndjek udhëtimin e tij dhe dua të ndjek kapat e tij, sepse jo, është le të themi ka ngritur katin e parë apo katin e dytë dhe dua që të ngre akoma më shumë dhe ta bëj një pallat të madh. Nuk dua që ta nis nga një themel apo nga minusi. Dhe kam shumë më të thjesht jo unë, po gjithkusht që të nis. Brenda apo jashtë vendit? Kjo është pyetja e shtotëriu. Brenda apo jashtë? Që gap year nuk është i nevojshëm, po akoma se ka vendosur ku do vazhdoj. Ku do vazhdoj brenda apo jashtë? Unë kam disa opsione. Normalisht se në fillim duhet të marrësh disa universitete për bazë. Nuk është mirë me disa opsione në këtë moment. Jo, unë kam hedhur në 2-3 të themi universitete, kam hedhur notat e mia, kam hedhur informacionet e mia rreth CV-n tënde, po jashtë. CV-n time, jashtë shtetit, por edhe në Shqipëri, sepse them nëse ndodh diçka ose larg qoftë të themi e papritur, duhet të jem në Shqipëri dhe pse jo edhe Shqipëria ka shumë degë shumë të mira. Atë qytetin ideal për të shkolluar? Qyteti im ideal. Unë mendoj se Italia ka shumë universitete dhe të mira dhe si qytet është shumë, si shtet më falë, është shumë i mirë. Më ka pëlqyer gjithmonë Milano, si një qytet me një zhvillim shumë të lartë dhe financiar, si dhe ai popullsi, sepse normalisht në momenti që ke një qytet që ka shumë banor, dhe pjesa financiare normalisht nis vetë lind vetë. Një student, sepse nuk është thjesht, viti i parë përkushtohemi të gjithë tek studimet, por më pas lidhur me degën duhet shikojmë mundësitë tregun e punës. Patjetër. Pavarësisht
se ne do shkojmë në universitet dhe do vazhdojmë jetën tonë, ne familje nuk do ta lëmë asnjëherë mbrapa. Mendoj unë, sepse të shkuar në Itali apo edhe në Amerikë si shumica e shokëve të mi që do shkojnë, unë mendoj që është pak e vështirë, sepse të rish larg familjes që 18 vjet të themi, është një sfidë komplet më vete. Dhe prandaj kam menduar dhe në Shqipërinë, por edhe vendet fshinje siç është Greqia. Me thënë, nëse shkoj në Greqi, në Selanik e zem, që kam edhe disa shok atje, e kam thjesht 2 orë gjysmë larg nga Korça dhe ne kemi fatin e mi që Si e kemi Tirana, shumë. në Po, pak a shumë me njëti distancë dhe njëta kohë. Prandaj mendoj që një problem, le të themi një problem shëndetësor apo një diçka, duhet e kam shumë më të thjeshtë të vi dhe të gjendem pranë familjes sesa të shkoj në Amerikë dhe të nis jetën time komplet nga e para. Në përfundim, një mesazh për të gjithë bashkëmoshatarët e tu në këtë periudhë të Mund të jetë pak një i përgjithshëm, Patjetër, jo vetëm për pjesën e provimeve të maturës, edhe pas saj mund të jetë. Për Kemi shembull, tradit këtu atë pyetjen, dëshirat, pasionet dhe mesazhe janë pyetjet surprizë që nuk vjen asnjë në skalet. E kuptoj. Një mesazh që mund të jepja të gjithë të rinjve dhe të gjithë studentëve është që të vazhdojnë pasionet e tyre dhe dëshirat e tyre dhe të mos nikohen nga askush, se le të themi shumica e njerëzve dhe shumica e nxënësve ndikojnë shumë nga prindërit. Të themi që ata janë të themi baza dhe hyrë rrëfyesit, por përsëri dëshirat dhe pasionet që ka gjithë secili do ndikojnë shumë në jetën e të gjithëve. Të them të drejtën, familja ime kishte qejf që të vazhdoja një deg tjetër, por për shkak të synimeve të mia dhe idesë që unë kisha, ata më lejuan dhe fatmirësisht më lejuan. Dhe prandaj shpresoj që të gjithë të kenë këtë fat dhe të vazhdojnë udhën e tyre siç ata duan. Bravo, falenderojmë që ishe këtu me ne në studio. Faleminderit. Edhe shumë suksese, patjetër. Në provime dhe në studime, patjetër. Shumë faleminderit. Atëherë do të shkëputemi për një hapësirë shumë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi sërish në studio. Jemi rikthyer sërish në studio dhe përpara se të bëjmë mbylljen e intervistës së sotme, të puntatës së sotme, unë dhe Mikaeli jemi gjithashtu maturant këtë vit, edhe ne kemi ato vështirësitë, sfidat, ato emocionet para provimeve dhe donim dhe ne të tonim 2 fjalë për situatën tonë. Gjithashtu duke qenë se personifikojmë edhe shkollën Raçi Qirinxhi, duke qenë se të ftuarit i kishim nga gjimnazet e tjera të qytetit. Mu duke shumë interesante pjesa e lëndëve që kishin nxënësit me zgjedhje, mënyra se si shihnin Flavia, sepse po thuaj se në të njëjtin këndvështrim i shohim të gjithë. Janë vërtet sfiduese, vështira. Reflektojmë punën tonë 3 vjeçare, pavarësisht atyre angazhimeve të tjera. Atëre bëhen dhe më sfiduese. Unë do të thoya bëhen dhe më të bukura sepse vërtet atë temperamentin na shtyn drejt kufive, do t'i kalojmë. Unë të paktën e shoh kështu dhe më duket tepër interesant fakti që si pa e kuptuar. Erdhën dhe po ikën. Viti i tretë iku, konsultimet mbaruan. U dhan 2 provimet e para dhe kanë mbetur vetëm 2 provimet e fundit. Njëri është ditën e nesërme, që do të shkojë shumë shpejt dhe ai. Dhe më pas mbetet provimi i fundit dhe pastaj ato që përmendëm ne. Fillon pastaj një jetë tjetër. Fillon sikur rilindin. I gjithë viti i tretë u organizua në përputhje me provimet e maturës, dhe këtu theksohet pak edhe rëndësia e madhe që kanë ato, ja shumë të rëndësishëm, por shumë e rëndësishme që të rinjt mos i marrin me stres dhe me ankth, sepse janë emocionet e cilat mund të shtyjnë edhe të gabojmë. Nëse keni qenë konsistent, nëse keni ndjekur konsultimet, nëse keni bërë një punë mjaft të mirë, të palodhur gjatë gjithë vitit, është e sigurt që në provimet do të dilni mirë. Është shumë e rëndësishme që të menaxhoni emocionet e tuaja dhe të jepni më të mirën aty. Është mjaft e rëndësishme dhe kjo sepse shpesh përballemi me ato emocionet edhe shpesh na stopojnë, kemi ankthin. Gjitha është shumë e gjatë, gjithë jetën do kemi provime, në këto nuk na testojnë gjithë njohurit tona, testojnë njohurit e 3 viteve gjimnaz, por unë jam shumë e sigurt që ne gjithë si maturant do ja dalim me sukses edhe me 2 provimet që kanë mbetur, edhe do të përgatitemi në mënyrën më të duhur për jetën që do të vazhdoj pastaj jeta universitare, që gjithashtu është një tjetër hallk e jetës që do eksperimentohet edhe do jetohet, edhe jam shumë e sigurt që do shkojë mirë për gjithë dhe mjafton që veten ta ushqejmë me ndjesitë e mira dhe pozitive. Flavia, cila është lënda jote që do japësh provime zgjedhje? Unë do t'jap biologjin, duke qenë se rruga që unë kam zgjedhur është rruga e mjekësisë. Dhe si ndihesh, si duket?
Biologjia është një lëndë shumë duket horizonti? Është shumë e bukur, është një lëndë që përmban shumë, është një botë me vete, është një botë e cila nuk mbaron asnjëherë, gjithmonë pasurohet me informacionin. Mua më pëlqen shumë si lëndë, është gjithashtu e ngarkuar, ka vështirësitë e veta, por jam në punë sipër. Okej. Ndërsa ti? Unë do të merrem me botën e njeriut. Nuk jam me një botë kaq të gjerë, por jam me një botë shumë të thellë. Tek psikologjia. Tek pjesa e psikologjisë është vërtet në dukje. Shumica e është ai keq interpretimi provim psikologji qytetari sepse jepen dyja bashkë. I thjesht unë nuk mendoj se është aq, thjesht duke qenë se ka disa janë ato kleçkat e vogla që bëjnë diferencën, duke qenë se është një test psikologjik. Pa. Se mbi mënyrën se si ti arrin ta shikosh, pra është diçka subjektive në botë kuptimin tënd. Jo të gjithë e kanë të njëjtë, jo të gjithë e kanë, askush nuk e ka të njëjtë botë kuptimin. Pjesa e përgatitjes për të ka qenë diçka shumë fani për mua, sepse për te leximit të literaturës që ne kemi pasur dhe studimit të autorëve të ndryshëm që kemi zhvilluar ne aty, kemi marrë vërtet teoritë e tyre, por në provim me sa kam vënë re tezat që un kam parë, është një shkrirje mbi idem personale, pra ato çka ti ke kuptuar. Pa. Prandaj më duket dhe shumë interesant si provim, sepse nuk teston vetëm ato njohuritë që ti ke marrë në shkollë, thënjet apo gjërat bazike, të cilat mund t'i mësosh në libër dhe mbasi të kesh mbaruar së mësuari ke dhënë provimin për 2 javë, ndoshta nuk i mban mend. Teston më shumë atë pjesën e botkuptimin tënd të njeriu, mënyrën se si ti e ke marrë. Do shumica dalin dhe bëjnë këtë pyetjen që askush nuk mund të gjykojë ty sepse ti ashtu e shikon. Por gjykimi ka një bazë të njëjtë gjithmonë. Ka një bazë të njëjtë gjithmonë që duhet respektuar. Patjetër, pa. Sepse edhe në rast se ne e shohim, jo të gjithë ata studiues apo autor kanë pasur të njëjtat mendime. Kjo e bën edhe më interesante. Unë gjithashtu doja të shtoja edhe diçka tjetër. Ne gjithmonë kemi dashur që në emisionin tonë të trajtojmë të rinj, të mbështetim të rinj, të promovojmë të rinj, edhe të gjitha fushat ku të rinj duhet të mbështeten edhe duhet të drejtohen. Jemi tani drejt puntatës së fundit që na pret javën që vjen. E parafundit ishte mjaft e rëndësishme, jam shumë e sigurt që ishte e nevojshme që trajtohesh edhe tema e provimeve, se është mjaft e rëndësishme për të gjithë të rinjt. Ne mund të themi që ndihemi shumë keq përveç se po mbyllim 3 vite e gjimnaz, ndihemi shumë keq që po përmbyllim edhe këtë produktin ton të vogël që kishim tu edhe që e donim shumë, edhe që e kemi bërë me shumë dëshirë dhe me shumë pasion, por këto fjalë do t'i lëm më së shumti për puntatën e ardhshme. Tani na kemi për të folur shumë. Ngelet ju themi të gjithë maturantëve shumë sukses edhe në provimet e tjera, edhe ti marrë sa më lehtë. Dhe përpara se të largohemi, pa diskutim do të bëja një falënderim për drejtoreshën e drejtorisë rajonale të arsimit parauniversitar, zonjën Vinjola Rota, që ishte me ne sot në studio, ndau informacione nga jeta e saj personale, ndau gjithashtu informacione mbi instancat, mënyrën se si janë zhvilluar provimet deri më tani dhe mbarvajtjen që sigurisht nuk e vendos në dyshim fare që do të jetë e njëjtë në provimet e tjera. E falenderojmë për risit që ajo përmendi që kanë sjellë dhe për dëshirën e tyre mjaft të madhe të asaj dhe të stafit për të vazhduar, për të punuar dhe sigurisht për të sjellë nxënësve, siç e përmendi dhe ajo vetë, një ambient sa më komod dhe të mirë. Dhe sigurisht i falenderojmë dhe maturantët që janë mënjanuar pak nga studimet e tyre dhe erdhën folën me ne sot këtu në studio, dhanë të gjitha informacionet që ata kanë, u shprehen nga ana e tyre emocionale se si ndjen, shprehen emocionet që do të largohen nga gjimnazi dhe sigurisht ndam planet e së ardhmes patjetër. Ku do të vazhdojnë me degët, lëndët që kanë zgjedhur dhe ne ju urojmë një sukses të paparë atyre, siç ata na kanë uruar ne. Ju falenderojmë që ishit me ne sot në Të rinjt për të rinjt këtu në RTS Korça. Do të shihemi javën e ardhshme, sigurisht në orën 17 në ekranin e RTS Korça. Kalofshi sa më mirë. Kalofshi mirë.